Tani që po ju shoh nga këtu që këni duket pamje fantastike këtu. Unë sot, si sot, 35 vite më parë, në 24 janar 1991, kam lindur. Do thoni ju ç'lidhje ka kjo. Doja t'ju rishpija në ato ditë midis 8 dhjetorit 1990 dhe 20 shkurtit 1991, po në këtë shesh, po në këtë Shqipëri, në një qytet që ziente, që gumëzhinte, që zhurmonte nga hapat tuaja që nuk ndaleshin, derisa vluan arritën pikën e vlimit më 20 shkurt. I mbani mend ato ditë? E mbani mend si keni qenë, çfarë keni menduar, çfarë i thoshit njëri-tjetrit? Ju ato ditë keni qenë të gjithë me fytyra të lodhura, të vrara, të veshur gati të gjithë njëlloj. Po atë ditë, ato ditë ishit të gjithë individualitete, se ishit të gjithë njerëz që kërkonit lirinë. Ato ditë ju as që e mendonit që një ditë dikur do të quheshit heronj, sepse ato ditë ishit bashkë. Ato ditë ju nuk e dinit që po shkruanit historinë, sepse vepronit, nuk mendonit asnjë çast. Dhe unë sot dua t'ju bëj një pyetje. Po turp nuk ju vjen? Po rrëzohet kështu diktatura, si na rrëzut kështu diktaturën me kaq zhurmë, kështu me vrap aty si idiot gjithë aty duke vrapu duke dalë në shesh. Si u rrëzoka diktatura kështu? Shkon robi merr një doktoraturë, diplomohet, lahet, vishet, vesh kollare, vesh kostum, ulet në një studio televizive, hap një program televiziv, jep mendim, jep mend, mbledh analistët aty që të diskutojnë tani hajde si ta rrëzojmë diktaturën, që të flasin në emër të popullit. Do thoni ju populli jemi ne? Jo, nuk dini gjë ju, e din ata se çfarë mendon populli. Populli nuk frymëzohet, nuk arrin, po, komunizmi i keq ka qenë, po populli nuk arrin do të gjejë frymëzimin. Ore, si e gjetët frymëzimin atëherë në vitet 90-91? Jam shumë kurioze. Na e thoni mama, na e thoni t'ja gjejmë frymëzimin, t'ja japim këtyre sot që nuk na frymëzohen me gjitha çfarë ndodhi në këtë vend, me gjitha vjedhjet e vrasjet e çfarë ndodh, nuk frymëzohen kurrë më. Na thoni më t'ja themi atyre analistëve, ore, t'ju japin mend që t'ju thonë juve me çfarë frymëzoheni. Me vërtet, si keni jetuar ju atëherë pa analist njëherë, unë s'arrit ta kuptoj. Si keni jetuar dhe si keni dalë në rrugë pa ju thënë analistët në darkë se çfarë duhet bënit dhe çfarë duhet vepronit dhe çfarë duhet hanit? Do thoni ju ne nuk kemi të ham, e din analistët atë punë a keni as keni të ham. E din analistët që paguhen nga Rama, se e dini besoj që ato analistët që dalin në televizione paguhen, nuk dalin kot aty darkë për darkë si ju dhimbseni ju. Nga kush paguhen? Nga Rama paguhen, se Rama ka aq shumë lek sa t'i paguaj dhe nuk mund dot me argument, mund vetëm me analist paguar që ju thonë juve se çfarë duhet bëni. Po mirë, po ato ambasadat, si shkuat i pushtuat ashtu pa pik turpi, me ashtu si njerëz primitiv dhe nuk pritët çfarë do thonit ambasadorët, çfarë do thotë ambasadori gjerman, çfarë do thotë ambasadori italian, si duhet vepronit ju, çfarë do thotë Amerika, si shkuat ashtu si derrin thes aty. Nuk pritët çfarë do postonte ambasadori në Facebook. Do thoni ju atëherë nuk ishte Facebook, të prisni sa të hapej Facebooku, të prisni të shikoni çfarë do postonte ambasadori, pastaj të reagonit. Si qen ka kjo? Si diktaturat në çdo vend, unë nuk e di, domethënë, diktaturat në çdo vend bien me etik, bien me qytetari. Shkuan i thanë Ceausescut, ju lutem shumë zotëri, hikni nga qeverisja, boll, nuk duam më, duam të ndrojmë qeverisjen me shumë qytetari. Ceausescu iku, i dëgjoi, me mirëkuptim, i dha dorën, asnjë, ç'është kjo dhunë kështu, ç'jeni kështu kaq njerëz primitiv, në shkuat na rrëzuat diktaturën kot, shkuat aty me 20 shkurt lat nam aty, tu zën me policët aty si njerëz, nuk e di domethënë çfarë qytetarie. Po ç'a bëni kështu? Babi im i pari. Unë isha një foshnjë duke pirë gjirin e nënës, gati asnjë muaj s'kisha mbushur, babi si idiot aty duke luftuar, duke tërhequr zvarr shtatoren. Po ç'a bëni kështu mo? Po si na rrëzua diktaturën kështu? Po do ishim rahat sot. Nuk do ishte rrëzuar diktatura, madje me këtë mendësi nuk do ishte rrëzuar, nuk do i kishim dal kundër as perandorisë Osmane, nuk do kishim Shqipëri fare, më do ishim rahat. Shkut na hapët punë dhe na hapët shumë punë, se ajo shtatoria që keni tërhequr zvarr me 20 shkurt 1991, ju nuk e dinit. Po atë zhurmë shtatoreje që vazhdon të dëgjohet dhe sot e kësaj dite derisa diktatori të tërhiqet zvarrë i gjallë dhe jo në bronz, e dëgjonte një foshnjë që po thithte gjirin e nënës teksa babai i saj ishte në shesh. Ajo foshnjë sot është 35 vjeç. Ajo foshnjë është demokracia. Faleminderit. Vëllezër dhe motra, a e kemi të mundur t'i ndezim dritat e telefonave për të parë se sa shumë jemi? Është pamje fantastike. Kurrë nuk ka qenë bulevardi mbushur si sonte. I ndezim dhe tregojmë sa jemi. Një poete shqiptare shkruante dikur për Ramën. Që të je gomar, kjo është diçka që duket. Atëherë ai ishte një gomar pa përgjegjësi, pa detyra dhe nuk i bënte dëm askujt, përveç atyre pak njerëzve që kishte përreth. Kur erdhi në pushtet, vijoi të ishte gomar, por tani me kosto të mëdha. Nëse do ta riformulonim vargun e poezisë sot, që ti bën narkoshtet, kjo është diçka që duket. Ngej në Partinë Demokratike. Zotin Tedi Kopliku. Të dashtun njerëz të lirë të këtij vendit, zoti i nderum zoti Berisha, të nderum përfaqësues të partive opozitare, zonja dhe zotni. Asht nder i madh me mu, për mu për me fol para gjithë këtyne njerëzve. Mi tana, sepse është pjesa ma e shëndetshme e shoqnisë. Përpara atyne që nuk dorëzun lirinë për asnjë lloj çmimit. Përpara atyne që qëndrun dhe nuk u nënshtrun. Një thirrje kam për burrat e gratë ndershëm këtij vendit. Unë di që Shqipnia është e Gjergj Kastriotit, e Nanë Terezë. Është Shqipnia e Ismail Qemalit, e Mit'hat Frashërit, e Ahmet Zogut, është Shqipnia e Gjergj Fishtës, Havzi Nelës, e Musine Kokalarit dhe e Ejup Kazazit. Si munden burrat e Shqipnisë mos me reagu kur shofin që Shqipnia është në dorë ekskluzivisht të Taulant Ballës edhe të Ergys Agasit? Si munden zonjat e ndershme këtij vendit mos me reagu kur shofin që Shqipnia është në dorën e Belinda Ballukut dhe të Eliza Spiropalit? Historia e këtij vendit është akoma e pashkrume. Kjo çmenduri shumë shpejt ka me marrë fund. E kur regjimi të shemet, historia ka me ju gjyku, sidomos ju intelektual të heshtun këtij vendit. Boshllëku që ju keni lanë, mushet çdo natë nga pseudo-intelektual si puna e Toni Gogu, Idajet Beqiri, që na e mushin mendën se ne jena mirë, jena shumë mirë. E kur nuk ja dalin dot nën gradën tuj të intelektualit të lëshum me qira, i thonë që është edhe ma keq në qoftë se vjen Partia Demokratike në pushtet. Në emrin tuj thonë që jena njësoj me ta. Si mundena me kenë njësoj ne që futme bandat në burg, bandat e 97, me ato që i futen në parlament dhe e drejtojnë shtetin me ta? Si mundena me kenë njësoj ne që lidh me çdo shqiptar, çdo fshat, çdo komun, çdo qytet, me rrugë, lidh me çdo shqiptar këtij vendit me shërbimin shëndetësor, me arsimin dhe i dha me mundësin për zhvillim ekonomik? Si mundena me kenë njësoj ne me ata që dëbune 1.1 milion shqiptar? Si do ja shpjegoni pasardhësve tuj të nderum intelektual këtë heshtje dhe këtë dakordësi me një bandë e cila tentoi me zhba Shqipninë? Ne kena arrit në pikën ma të ulët të përgjegjshmërisë të shtetarëve tonë. Asnjë llogaridhënie. Dje në kohën e zotit Berisha dhe të Partisë Demokratike ishte akti ma normal, dorëheqja vetëm në qoftë se një ministër u dyshote që kishte pas shkelje. Sot ne kena hajdut nga ma të jashtëzakonshmit, tu fillu tek kryetari i Bashkisë Shkodrës, i cili si i pa shkollë kërkote 300.000 euro ndërkohë që studentat e Harvardit merrshin 500.000 euro. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministrja e super buxheteve, që brenda nate villte 50 milion euro. Të gjithë vazhdojnë detyrën, vazhdojnë punën, madje edhe në remote, si Linda e Akshit që punën e bën nga shtëpia, sepse është në arrest shtëpie. Kjo marrëzi ka me marrë fund se s'ban një ditë. E ky fund ka me ardhë vetëm qoftë se ne i bajmë pyetjen vedit cila është përgjegjësia jonë. Secili ka pjesën e tij në misionin historik për rrëzimin e kësaj qeverie antishqiptare. Nuk duhet presim me ndodhë diçka e madhe. Ndryshimi ka me ndodhë vetëm si bashkim i sakrificave dhe i veprimeve secilit prej nesh. Nuk do të vijë as nga ndërkombëtarët, nuk do të vijë as nga drejtësia, por nga njerëzit e lirë të këtij vendit, do të vijë nga ti demokrat. Që regjimi të mundet fillimisht, ne duhet me pas bindjen e plotë që ata thehen. Regjimi e din këtë punë. Dhe për këtë arsye ka frikë sa herë që ne mbledhna, sa herë që ne reagojmë. Ata janë mundu në 12 vite me na përçmu, me na ul, me na përqesh. Regjimi me gjithë makinerinë e tij të propagandës bën çmosin me zhvlerësu rezistencën tonë. Por më beso, ditën kur historia të shkruhet vërtet, qëndresa jonë ka mu majtë mend gjatë në histori, do të shkruhet me shkronja të arta dhe ajo ditë nuk është larg. Mos harroni çka kena kaluar në gjithë këto vite, sidomos vitet e fundit. Kishim përballë gjithë botën në kuptimin e mirë të fjalës. Kishim përballë gjithkënd dhe na përqeshnin se si ne guxoshim me fol për demokracinë në ditë më të vështira të Shqipërisë. Prej 2500 vitesh ne historia na tregon të kundërtën. Perikliu në Athinën e lashtë ishte i rrethuar nga jashtë me armiqët e saj dhe brenda saj i dënum nga mortaja për me u zhduk jo vetëm politikisht, por edhe fizikisht. Dhe gjene ça ban Perikliu në ditët e fundit tija, man fjalimin e famshëm demokracisë që sot ka udhëtu në shekuj. Dhe të njëjtën gjë Partia Demokratike e ka bë, duke i dhënë shembull jo vetëm Shqipërisë, por gjithë botës se si rezistohet përballë diktaturave. Sot Shqipëria ka opozitë dhe opozita është në kam fal Partisë Demokratike. Si çdo autokrat, edhe Rama ka me ra. Minjtë e regjimit do ta braktisin anijen të partë. Dhe drita ka me lind prapë për Shqipërinë. Dhe rrezja e parë që do të binë, do të binë mi fytyrat e qëndrestarëve që e mbrojtën Shqipërinë nga zhbamja. Ajo dritë ka me ra mi ato që mbrojtën demokracinë, mbrojtën drejtat, lirit e shqiptarëve, kur tjerët zgjedhën komoditetin, zgjedhën largimin dhe dorëzimin e Shqipërisë te kjo bandë kriminale. Do vi dita e njerëzit kanë me ju nderu për atë që jeni, për shërbimin që i keni ba këtij vendit. Do ju nderojnë për mbrojtjen që i keni ba demokracisë, lirive dhe drejtave tona. Deri sa ajo ditë vinë, na duhet me shtrëngu dhëmbët, por dijeni që kurrë ajo ditë s'ka kanë kaq afër. Për ta përmyll, narkoshteti i pranum tashma edhe nga këto analistë që përmendme këtu, nuk është problem vetëm i opozitës shqiptare, është problem i Shqipërisë. Shpopullimi nuk është problem vetëm i Partisë Demokratike, por është rrezik kombëtar. Dhënia e Shqipërisë hajdutëve strategjik e krimit të organizuar nuk është problem vetëm i Sali Berishës, por është i çdo shqiptari që ka vendosur me ndërtu të ardhmen në këtë vend. Thirrja jeme është për këdo që ndëgjon dhe shef. Bashkohuni me strukturat e Partisë Demokratike dhe të opozitës shqiptare. Kontriboni që ta fitojmë luftën tonë. Fitoria i takon atyne që luftojnë, që protestojnë, që reagojnë dhe rezistojnë. Të luftojmë regjimin kudo që ndodhet derisa të arrijmë zemrën e çdo shqiptarit. Të besojmë te forca jonë, të besojmë te njëri tjetri dhe të organizohena si njerëz të bashkum dhe jo si individ të izoluar të përçam dhe e sigurt që fitoria është e jona, sepse fitoria i takon vetëm atyne që guxojnë dhe asnjë shesh nuk ka pas ma shumë guximtar se sa sonte. Rrof Partia Demokratike, rrofshin shqiptarët e lirë, rrof Shqipëria me shqiptarë. Shtatë rezoluta janë miratuar kundër Ramës dhe keq qeverisjes së tij. Në to flitet për narkoshtetin, për kapjen e shtetit, për vijën ndarëse mes partisë dhe shtetit që nuk ekziston më.